Në kryet autoritetit të kontrolit të shimor në shkodër, Gjergj Sokoli, së sharon për të vënjë qenëll objektivat kryesore që ka. Kushtet i gjinosanitare, madhe i pa etiket dhe kalimet në dogana janë në fokus të punës së ti. Fokus i punës tonë si teritori, është inspektimi gjithë qarkën i shkodërës. Kryesisht, kjo inspektim përparësi duhet kënë bizneset, duhet kënë forat e buksë, do të kënë të gjitha marketet, supermarketet e licensuar në qarkun ton, rëndësie veçante është edhe për saj përket për jardhje se hyrje se malra u në pikat e kalimit kufitar, do të kërkojmë me zdo kusht masa në nëshku se për ata që shkeri në ligjin. Sokoli thotë se në javën e partë të punës, inspektimet janë përshëndruar edhe në kopshte, qerde dhe në shkolla, veçenarisht aty ku ofrojë të Kjo do t'jenë në fokusin e ditës, në cenër vëmenjes, do t'pënohet me në është edhe në dishtun dila nga stafi, që të përmushim kërkesat në të gjitha ato shkolla, kupshti, qërde, që faktën që tajtuon me ushim, dhe për këtej bëjthirë dhe bashkisë, bashkunojnë me të gjitha bashkive qërkutonë, që të bashkunojnë me ne, për marën sa në të mirë të vitit të ri shkollarë. Sokulli beson të e këbashpunimi me qytetarët dhe bizneset, nda i ja apelon drejtyre për përmbushet kriterëve ligjore, në mënyrë që të mos përbalen me penalitete.